Në përvjetorin e 18 të shpalljes së shtetësisë, Shtetet e Bashkuara kanë përsëritur publikisht mbështetjen e tyre strategjike për Kosovën. Përmes një mesazhi zyrtar të shpërndarë nga Departamenti Amerikan i Shtetit, shefi i diplomacisë amerikane Marco Rubio uroi qytetarët e vendit duke theksuar se partneritetin e fortë mes dy shteteve. Në deklaratën e tij, Rubio nënvizoi se SHBA-ja do të vijojë të qëndrojë përkrah Kosovës në forcimin e sovranitetit dhe integritetin territorial, si dhe në konsolidimin e sigurisë dhe institucioneve demokratike. Ai theksoi gjithashtu rëndësinë e thellimit të bashkëpunimit ekonomik, duke shprehur besimin se rritja e shkëmbimeve tregtare dhe investimeve do të sjellë përfitime konkrete për të dy popujt. Kryediplomati amerikan vlerësoi edhe kontributin e Kosovës në nismat ndërkombëtare të udhëhequra nga SHBA-ja, duke falënderuar për rolin e saj si anëtare themeluese e Bordit të Paqes dhe për angazhimin dhe promovimin e stabilitetit dhe sigurisë globale. Më herët, edhe presidenti Donald Trump kishte përcjellë një mesazh urimi, ku e cilësoi Kosovën si një partnere të besueshme të Uashingtonit. Ai përmendi angazhimin e Prishtinës në mbështetje të përpjekjeve ndërkombëtare për menaxhimin e krizave, duke përfshirë zhvillimet në Ukrainë, Gazë dhe zona të tjera të tensionuara. Mesazhet e fundit nga Uashingtoni konsiderohen si një tjetër sinjal i vazhdimësisë së aleancës mes dy vendeve në një moment kur Kosova synon të forcojë pozitën e saj ndërkombëtare dhe bashkëpunimin me partnerët strategjikë.